A jeni gati? Po. Wow. Hip hop, welcome out. I be whooping ass like my belt was out. Just for the record, I don't smoke, but I might light it up if I was down at Michael Phelps' house. Huh. Just a young kid raised on a rough block where the number one phrase is fuck cops. And we all carry blades and buckshots. But I'm trying to make a change for my luck stops. Drink triple C, double X single. That's the motto of the generation that I hang around with. Who the hell gon' do the right thing in the world? Po di ku m'ja nis, amo pja nis me qëto. Që po di ku m'ja nis, amo pja nis me qëto. Qëto shok, kur ulëm qështu, veç bojna pak chillin qështu, me telefona, do një rrina më mas shumë ti qëtu, se unë s'kam qef qështu, se kjo e vogël për mu, qysh, a din, s'kam qef qështu me nej. Për qëta unë e rri gjithë në qëton, në qëtë sofa, ka o që zi që shpire, nëse dhe qështu është chilling për mu, mas shumë ma, ka njerë e boj edhe qështu, rri, ka njerë, edhe gjithë kur t'i boj live streamat me telefon, rri qështu shuk, edhe kloqna. Transformers për PlayStation 2 që ka të luja qështu. Transformers më pëlqen mu më shumë të se diqysh Transformers më pëlqen shumë. Qëtu i ka dhe do luja, qëtu ka boxin, që ke box tepër e mirë. Amo, a pëshe dhezo shuk, se kena ngu dhe qëta shkon kur e kena fshi dhumen. Edhe kena me blea mo edhe një box 3, se që kë jo shumë e mirë. Edhe shuk, mos menoni që jetojna bashkë, dhuma danit është, nuk jetojna bashkë, po në pushime jam shpesh të kë. Se jena ngat, banuna në ngat, e për qëta jam shpesh të kë. Qëto e ka PS Vita, është e mirë amo nuk lujna mo heq me to, do më thonë Doni nuk lun kur me to. Qëto e ka PlayStation 2, krejt ato të vjetrën, legendea, edhe këtu e ka edhe këtu një PlayStation 2. Ta, kjo tipi më i ri, das ist der neue, gell? PlayStation 2. Etwas neuere Version. Kjo versioni i ri, qëto një PlayStation 4 control, edhe qëto i ka do ardhë në kë. Qëto është një kabel e zgot shumë për me mush telefonin, se atëherë s'ka pos kabel zgot telefonit, amo tash e ka ble qëto për me zgot shtekin edhe tani me mush normal me kabel, se si mush ke telefoni shpejt, me kabel zgot se desa të vjen në rrymë më next. Qëto janë do ule, ulëse, tu ulum normal gjithë shtu, sa ka njerë veç ulum me bo chilling, kështu, sa që kështu, edhe po shok, që me thot tjetër, veç ulum, lujna që shtu, cak, dhe ku s'dëshin atë lukojnë e fundi shumë, se tash kur t'i bëj 5000 subscribe, më do të m'ja qu fitusit giveaways për PlayStation 3, kush ka fitu. Nëse s'keni marrë alo pjesë, mëni me shku me marrë pjesë, ja u qes linkun në description për PlayStation 3 giveaway, që të lujna ka njerë, kjo është me akont vitit që është. Po. Okej. Machen wir mal Licht hier. Qëtu e kena edhe një dritare, tash nështë nuk shihet mirë. Okej, mirë, perfekt. Qëtu një krenore qëtu dritat, qëtu nale qëtu. E qëtu drita mund është me dhejt me I wonder if you think about the things I could have been. Omar, Each other, all the things we said and did. Që qështu mund është me andru me këto, ti për fort është, edhe po, flash mund është me bo, kjo tani eksplodon krejt shuk. Okej. Tash e nola krejt shuk, se tash s'na vyn mo. Do më thonë qëtu ja u kallzova krejt, dritoren e ka që ty, edhe qëtu televizori, monitori, qëtu është edhe një PlayStation 3, që ajo që e kum bo giveaway, e qëtu është PlayStation 3 e Donit, qëtu është PlayStation 4, qëtu shihet PlayStation 4, amo si ato e përdorën një herë PlayStation 4 e kam në temen në shtëpi, veç PlayStation 3 e kum marrë me veti, edhe qëtu ulna une, qëtu ulna une, qëtu i kam do ndëgju se shuk, për me ngu me telefon konga nëse s'don kë me ngu me mu bashk. Se ku në fundit jam të net ma shumë të kë, se s'kam internet në shtëpi edhe në pushime, amo tash e mas s'moj më me nejt, se tash në shkollë. Edhe qëto është mbushja telefonit, amo mbushja gjithë me qëto me të monitor kështu, telefonin kur du. Edhe qëto janë do loja të rëndësishme. Qëto e kena për shembull Batman, Arkham City, qëto e kena Assassin's Creed. Janë tri loja mrena për PlayStation 4, pe shini jo që thirret. Qëtu e kena Mortal Kombat. Këta unë se përdorën, a din se lujna kurra mo Donit i ka pas pëlqy, edhe loja e Donit me traktura, shok, kjo i pëlqen ekstrem Donit. Edhe Colin MC Cry, do të, nuk e di a e lexova mirë amo nejse de, kjo po më duket është veç, he, is es ein Spiel, Digga. Loj koka edhe pse Blu-ray, s'kum di që ka Blu-ray loja. Edhe Far Cry 4 për PlayStation 3. Që shkon që ka për PlayStation 4 kisha bo edhe naj let's play me qëto, edhe për FIFA 16 për PlayStation 3, edhe kjo e ka shumë. Qëtu e kena tani një farseni kur dojna me ble naj pizza që kështu me porosit, i porositum, edhe po. Qëtu janë tani loja, do loja të mira, për shembull Grand Theft Auto 5, loja jam e preferune për momentin, edhe Black Ops 2, loja jam e dyta preferune. Nejse s'di au që kjo e dyta, Black Ops 3 nuk e di, a Black Ops 3 nuk e kena të doni. Këtu Battlefield, këtu e keni Call of Duty Advanced Warfare, këtu e keni The Last of Us, The Last of Us Crazy. Edhe këtu e keni edhe do ndëgju se kena shumë ndëgju se qëtu ndëgju se më duket zbojnë, qëtu bojnë, e që kjo veç njona bën, qëtu i përdor veç për me lujt se kjo ka qe veç me njo. Wow. Edhe çka mi kalzu tjetër, që tu ulum ka njëherë, kjo është për me mbo muzik, që shto bën. Okej, Dani për më shan vetit me kryse, për më shan vetit me dur, se po të të keqit e bo. Das macht man vorne, Digga. Echt? Ja. Oh. Ah, për para po të kam e bo, po të marru mësimet më pas bo një herë. Oh, hajde, hajde, lujna, lujna, ah. Okej, leje, leje. Okej. E qizëm vetë këto kurse përdorëm. Qëtu e keni televizorin e madh shok? Po veç pak që kabëll. E qëtu e keni televizorin e madh shok? E këto këshyrën veç filma kur dojna. Edhe këtu e keni do buksa kur dojna me trenu krejt shtëpinë kur jena vet. Edhe çka mi ka du tjetër që kjo ke krejt seni. Hab ich alles gezeigt? Edhe qëtu i keni edhe do tjera, amo që ato bojnë shuk, amo këto i përdorim veç për PlayStation 3 që se sene, se ky monitori s'ka zonë. Edhe qëto kena me ble edhe një tri, se sot u na pëlqy më shumë. E shok që ka ke room tour, inshallah ju ka pëlqy, nëse ka pëlqy lene ka një like, Ti bojna bilin qitë video masi koka room tour, ti bojna 800 like, 800 likes, damit einverstanden. 800 like masi o room tour edhe keni lyp shumë. Edhe nëse eksplodoni për një qitë video shumë me like dhe i bëjni 800 like, ka me pru edhe room tour dhomën temen, a unë nuk e di kur e bi tani ato. Nashta kur e bëj edhe ma fort, nashta pres ekstra për me bo ma të fort, nashta i bëj edhe dy porta ku me dit. Nëse dhe inshallah i ka pëlqy, nëse ka pëlqy mos harroni me bo share, ndihmoni më pak me bo sa më shpejt 5000 subscribe dhe nëse s'keni marrë halo në giveaway pjesë, e keni halo shansën deri 4500 subscribe me marrë pjesë. Giveaway është në description linku i giveaways, e këqyr në videon çka do të me bo nëse s'e keni këqyr halo. Edhe tung mirë bofshim deri tjetër herë. Tung tung e keni për me, lani një like, një koment që shu ka pëlqy, edhe doni. Die Sache mit uns beiden, das war mal. Ich denk an diese Zeiten als damals, damals, als wir ein Paar waren, als wir beide noch miteinander klarkamen, wo die Zeit ohne dich eine Qual war, ohne dich viel zu hart war, wo wir in Trennung ein Nein und in Zukunft ein Ja sahen. Sieh es endlich ein, es war eine Talfahrt. Seh's endlich ein, dass es nix bringt, mir dauernd hinterher zu weinen. Seh's endlich ein, dass ich aus Fleisch und Blut bin und nicht wie du aus Stein. Seh's endlich ein, dass deine Abwesenheit mich vom Leiden befreit. Seh's endlich ein, seh's endlich ein. Wisch deine Tränen weg.